reagimet nga bota për sulmet në Ukrainë, krahun e kujt mbajnë shtetet. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Operacioni ushtarak i presidentit rus Vladimir Putin që më vonë rezultoi të ishte një pushtim në shkallë totale, është dënuar me shpejtësi nga shumë vende të botës. Këto janë reagimet e shteteve të ndryshme për sulmin e Rusisë. Ukraina. Kjo është një luftë agresion. SBA. Presidenti Putin ka zgjedhur një luftë të paramenduar që do të sjellë një humbje katastrofike të jetës dhe vuajtje njerëzore. Gjermania. Kancelari gjerman Olaf Scholz dënoi sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës si një shkelje të hapur të ligjit ndërkombëtar që nuk mund të justifikohet me asgjë. OKB. Në emër të njerëzimit, mos lejoni në Evropë të nisë një luftë e cila mund të jetë lufta më e keqe që nga fillimi i shekullit. Mbretëria e Bashkuar. Presidenti Putin ka zgjedhur një rrugë gjakderdhjeje dhe shkatrimi duke nisur këtë sulm të paprovokuar ndaj Ukrainës. BE. Bloku do të bëjë Moskën përgjegjëse për sulmin e pajustifikuar ndaj Ukrainës. Bielorusia. Presidenti Aleksandr Lukashenko tha se forcat e armatosura bieloruse nuk po merrnin pjesë në operacionin ushtarak të Rusisë kundër Ukrainës. Kina. Kina refuzoi të cilësonte lëvizjet e Rusisë në Ukrainë, një pushtim dhe u bëri thirrje të gjitha palëve të ushtrojnë përmbajtje. Polonia. Ne duhet të përgjigjemi menjëherë agresionit kriminal të Rusisë ndaj Ukrainës. Hungaria. Detyra tani, si gjithmonë, është të garantojmë sigurinë e popullit hungarez. Bullgaria. Presidenti bulgar Rumen Radev tha se vendi i tij po përgatitet të evakuonte në rrugë toksore më shumë se 4000 bullgar etnik nga Ukraina. Australia. Kryeministri Scott Morrison tha se sanksionet kundër Rusisë do të bëhen ligj të premten, por nuk do të hyjnë në fuqi deri në fund të mars. Franca. Presidenti Emmanuel Macron dënoi ashpër sulmin ushtarak të Rusisë kundër Ukrainës, duke u zotuar se Parisi do të punonte me aleatët për t'i dhënë fund luftës. Spanja. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez dënoi operacionin ushtarak rus në Ukrainë dhe tha se është kontakt me aleatët nga NATO për të koordinuar një përgjigje. Italia. Italia qëndron pranë popullit dhe institucioneve ukrainase në këtë moment dramatik. Ne po punojmë me aleatët tanë evropian dhe NATO për të përgjigjur më mirë, me unitet dhe vendosmëri. Moldavia. Presidentja Maia Sandu tha se Moldavia do të vendoste një gjendje të jashtëzakonshme dhe ishte e gatshme të pranonte 10 mijëra njerëz që vinë nga Ukraina fshinj. Katari. Në një deklaratë emiri i Katarit Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani u bëri thirrje të gjitha palëve të ushtrojnë përmbajtje dhe të zgjidhin të gjitha konfliktet përmes dialogut konstruktiv dhe mjeteve diplomatike. Lituania. Presidenti Gitanas Nauseda tha se parlamenti lituanez do të vendosë nëse do të shpallë një gjendje të jashtëzakonshme. Japonia. Kryeministri Fumio Kishida dënoi veprimet ushtarake të Rusisë dhe tha se Japonia do të përgjigjet me shpejtësi së bashku me SBA-n dhe aleatët e tjerë. Korea e Jugut. Presidenti Moon Jae-in tha se shteti i tij do të bashkohet sanksioneve të paspecifikuara ekonomike shumë palëse ndaj Rusisë në përgjigje të operacioneve të saj ushtarake në Ukrainë, por nuk po shqyrton miratimin e masave të njashme. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.